Por fato queijo. Teatri. Me regji të Edi Ramës dhe me përfitus kryesor Edi Ramën, pamundsoi pjesëmarrjen fizike në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Por, Komisioni i Reformës Zgjedhore u zhvillua në formatin online dhe ka miratuar kalendarin për punimet apo për raundet e tjera të këtij komisioni. Thirrja ime në praninë edhe të bashkëkryetarit Ali Bejaj, ndaj çdo kujt që nuk e ka me hile, që nuk bën lojra personale, është i lërë alibit dhe të bëtë pjesë e punës komisionit. Prioritetet tona për të sjellë dhe një vëmendje janë të qarta. Listat e hapura. Kush merr më shumë vota, ai bëhet deputet. Në qoftë se ka kryetar partisë që s'ju pëlqen kjo, do të them fare qartë, unë nuk jam njëri prej tyre. Kush merr më shumë vota, kush çmohet nga qytetarët e vet se e gëzon këtë besim, ai bëhet deputet apo deputete. Barazi vote, jo 8500 vota për të bërë deputet në Vlorë, e 13500 vota për të bërë deputet në Kukës. Dhe propozimi im për ta zgjidhur, për ta thyer këtë pabarazi, është Shqipëria një zonë elektorale, si Kosova, si Holanda. Votim dhe numërim elektronik. U provua në tre palë zgjedhje, që funksionoi, pati zero votat pavlefshme, dhe numërimi elektronik shmangu ditë, javë, të lotshme me kosto njerëzore dhe ekonomike, si dhe përplasjet e paevitueshme mes kampeve që konkurrojnë në fushata zgjedhore. Dhe, jo për nga rëndësia, por e fundit sepse duhen plotësuar këto kushte, vota e diasporës. Në qoftë se ka ide tjera për këto çështje, sigurisht që duhet të dëgjojmë këto ide. Por debati edhe këtë javë ka qenë ike nke letë dvi o erti. Ky ka qenë debati, kuptoni sa mjerushëm. Dhe kush kërkon duart, dikush tjetër që si don listat e hapura. Dikush tjetër. Që ka tre palë zgjedhje që kapet nga misionet e monitorimit në shkelje të parimeve dhe parametrave elementarë zgjedhjeve. Nuk po arrim dot një debat publik mbi çështjet që kanë bënë me qytetarët, sepse duan ta mbajnë debatin këtu. Po kujt i bëhet vonë për emrat e përveçëm? Kujt i bëhet vonë? Se ulet apo sulet X apo Y në atë karrikë. Njerëzit duan të shohin shpresë.